Shën detjen zënës të nderuar, sot do të flasim për Amerikën Veriore, do të flasim për veçorit natyrore, shoqërore dhe ekonomike. Së pari do të flasim për pozitën gjeografike të këti kontinentit. Amerika Veriore shtrihet prej lumit Rio Grande në pjesën jugore të saj, deri në gjersin gjeografike në hemisferën veriore 83 shkallë. Do me thënë ka dalje në oqanin e ngrirë të veriut në veri, në perëndim ka dalje në oqanin Atlantik, në lindje ka dalje në oqanin Patësor. Ky kontinent ka si përfaqe prej 21.5 milion kilometra katror dhe dimensionet e saj ose gjatësia veri jug është 6.250 kilometra, kurse lindja perëndim është 6.400 kilometra. Për ndryshe, dalja në oqanin Paqësor dhe Atlantik e ka bërë që kjo pjesë e tokës të ketë jashtëzakonisht pozitë të mirë gjeografike. Bregdeti i kontinentit të Amerikës është i përbërë prej shumë formave bregdetare. Pjesa më e përthyer është bregdeti i oqanit të ngrirë të veriut, kurse më pak e përthyer është bregdeti paqësor edhe ai i oqanit Atlantik. Në bregdetin e oqanit të ngrirë të veriut vrejmë këto forma bregdetare. Prej ishujve më të mdhej është ai i Grenlandës, mandej është toka e Bafinit edhe Viktoria që bëjnë pjesë në arkipelagun Arktik ose arkipelagun e Kanadas. Prej formave tjera bregdetare është gadishulli i Labradorit edhe gjiri i Hudsonit. Mandej është ngushtica e Devisit edhe ngushtica e Hudsonit. Po ashtu edhe në bregdetin lindor të Amerikës Veriore vrem forma karakteristike bregdetare. Ka ishuj, ka gadishuj, ka gjire, të shojmë. Këtu gjendet ishulli më i madh, ishulli Newfoundland, në jug të saj është gadishulli i Skocisë Re, në jug është gadishulli i Floridës. Pre gjireve më të njoftura janë gjiri i Shën Lorencit, po ashtu në jug është gjiri i Meksikës. Bregdeti lindor i Amerikës Veriore është me pozitë jashtëzakonisht të mirë gjeografike, sepse këto janë pjesët më të afërta me Evropën. Prandaj në këtë bregdet janë ndërtu një numër i madh i porteve detare, të cilat më të njohtura janë Houston, Miami, New Orleans, Washington, Boston, Baltimore, Philadelphia, New York e porte të tjera. Bregdeti perëndimor i Amerikës Veriore është më pak i përthyer dhe format bregdetare të cilat i hasim në këtë bregdet janë gadishulli i Alaskës, janë ishuj të Aleute, është gjiri i Alaskës, është ishulli i Vancouverit. Po ashtu edhe në bregdetin perëndimor ka porte detare të cilat janë San Diego, Los Angeles, Vancouver dhe San Francisco. Tashtë do të vazhdojmë për veçorit e reliefit. Reliefi i kontinentit të Amerikës Veriore, është i përbërë prej këtyre formave reliefore, prej maleve koldilere në perendim, luginave të mëdha në pjesën qëndrore, maleve apalashe në lindje, edhe ultësirës Atlantikut. Fillojmë për malet koldilere që në Amerikën e Veriut quhen malet shkëmbore. Lartësia e këtyre maleve është e madhe dhe pika më e lartë është McKinley, që ka 6194 metra. Këto male janë jashtëzakonisht pitoreske. Në to gjendë një numër i madh i parqeve nacionale, një ndërto është ai i Yellowstone-it edhe Parku Nacional i Colorados. Vazhdojmë për luginat e mëdha qëndrore. Këto janë pjesë të përbëra prej tokave pjellore, tokave të cilat sot janë shëndru në hambar të Amerikës së Veriut, dikur të mbuluara me preri, dhe në për këto ultësira prej shtazve më të përhapura kanë qenë bizoni. Form tjetër reliefore janë malet apalashe, të cilat janë malet të gjata prej 2500 km,
gjerësia e këtyre maleve mbrin prej 300 deri në 500 kilometra. Maja më e lartë e këtyre maleve është Mount Mitchell dhe është karakteristike se në për teritorin e këtyre maleve rrjedhin shumë lumej të cilët shfrytëzohen për fuqi uji, po ashtu edhe këto male janë jashtëzakonisht të pasura me pasurinën tokësore. Regioni tjetër i rëndësishëm është ultësira e Atlantikut, ultësirë kjo që ka shtrirje veri lindje jug perëndim dhe është po ashtu ultësirë shumë e përbërë prej tokave të pleshme dhe karakteristikë tjetër është se këtu është përqendru një pjesë e madhe e popullsisë së Amerikës veriore. Në përmes të këtyre fotografive, jam përpjekur me ju tregu bukurit natyrore të cilat janë të shtrira në malet koldilere. Këto janë fotografit të Parkut Nacional të Yellowstone-it, ku ka një numër të konsiderushëm të ujrave termale, ka ujvara dhe ka një numër të konsiderushëm të gejzereve. Kurse në anën tjetër janë fotografi të cilat tregojnë peizazhe të kanionit të Colorados. Ky kanion është i gjatë 300 km dhe thellësia e kanionit është 1800 metra. Vazhdojmë të flasim për klimën e kontinentit të Amerikës së Veriut. Klima e kontinentit të Amerikës së Veriut është e ndryshueshme dhe e ndikuar prej faktorëve si gjerësia gjeografike dhe reliefi, po ashtu rryma e detare e Labradorit që është rrymë e ftohtë dhe rryma e ngrohtë e detit, rryma detare e Golfit. Në Amerikën e Veriut dallojmë disa breza klimatik. Është brezi i klimës së ftoftë që dominon në pjesën veriore të kontinentit, domethënë në ishullin e Grenlandës, edhe në arkipelagun Arktik dhe pjesët veriore të kontinentit. Ky tip klimatik dallohet me dimra të ashpër, kurse verat janë të shkurtra dhe shumë të freskëta. Në pjesën më të madhe të kontinentit dominon klima kontinentale që dallohet me verat të nxehta dhe të thata, kurse dimrat janë të ashpër. Në pjesën jugore të Amerikës Veriore dominon klima tropike dhe subtropike që veqohet me dy stinë, stinën e thatë dhe atë të lagshtë. Në stinën e lagshtë, do me thënë gjatë verës, bjenë sasi të mdhatë të reshurave, kurse gjatë dimrit ka munges të tyre. Tip tjetër klimatik karakteristik është klima oqeanike, që dominan në buzë të oqeanit paqësorë. Në pjesët më jugore dallohet me temperatura pak më të larta, kurse në pjesët më veriore është klima pak më e ashpër, por ka të rreshura të shumta në këtë pjesë. Klima oqeanike ka edhe pjesa lindore e Amerikës Veriore. Në Amerikën Veriore fryen edhe erna jashtëzakonisht të fuqishme, erna të cilat të quhen tornado, dhe ato kanë fuqi të mëdha dhe rrënojnë vendbanime, rrënojnë çdo gjë që ju del para. Hidrografia e kontinentit të Amerikës Veriore. Ky kontinent konsiderohet një ndër kontinentet më të pasura me ujra. Ai ka një numër të konsiderueshëm të liçeneve, po ashtu edhe një rjet të dendur të lumejve. Lumejtë e Amerikës Veriore derdhen në detrat përreth, të cilët janë pilgu i Oqeanit Atlantik, pilgu i Gjirit të Meksikës, pilgu i Oqeanit Paqësor dhe pilgu i Oqeanit të Ngrirë të Veriut. Pilgu i Oqeanit Atlantik dallohet me një numër të konsiderueshëm të lumejve, por më i madhi është lumi i Shën Lorencit, i cili lum mundëson lidhjen e liçeneve të mëdha me Oqeanin Atlantik.
Në mes dy liçeneve të mëdha, këtu gjendet edhe liçeneve të mëdha që është Erie dhe Ontario, gjendet ujvara e madhe Niagarës. Në oqeanin e ngrirë të Veriut, po ashtu derdhe një numër i madh i lumejve, dhe lumi më i madh është lumi Mackenzie, i cili Mackenzie dhe lumi Nelson, lumej këta të cilët pjesën më të madhe të vitit janë të ngrirë. Në oqeanin pacor, derdhen lumi Yukon, lumi Fraser, lumi Columbia edhe lumi Colorado. Këta janë lumej malor të cilët kanë gjatë rrjedhjes së vet kanë kriju kryka të thella dhe të gjithë se shfrytëzohen për përfitimin e energjisë elektrike. Në gjirin e Meksikës, derdhet lumi Mississippi me degët e veta. Dega më e gjatë është e Mississippi, me të cilën Mississippi më rrin gjatësi prej 6800 km, 6800 km. Ky lum gjatë stinës së pranverës shumë shpesh vërshon, prandaj në luginën e këtij lumit janë ndërtu liçene artificiale për kontrollimin e ujit të lumit. Po ashtu, këto liçene artificiale për shfrytëzohen për ujitjen e tokave të punueshme përreth, po ashtu edhe për prodhimin e energjisë elektrike. Është karakteristike se ky lum me liçenet e mëdha është i lidhur me kanale artificiale. Lum tjetër që derdhet në gjirin e Meksikës, që i takon Amerikës së Veriut, është edhe lumi Rio Grande. Në Amerikën e Veriut hasim edhe një numër të madh të liçeneve dhe liçenet më të njohura janë ajo grupi liçeneve të mëdha, të cilët të bëjnë pjesë liçeni Seaperm, Huron, Michigan, Erie, Ontario e tjerë. Vazhdojmë të flasim për botën bimore dhe shtazore të Amerikës Veriore, e cila është e lloj-llojshme. Dhe në shumë lloj-shmërinë e bimësisë së Amerikës së Veriut kanë ndikuar kushtet klimatike, format e relievit, përbërja e tokave, veprimi i lumejve dhe akullnojeve e tjera. Bota bimore dhe shtazore e këtij kontinenti është shumë e ngjashme me botën bimore shtazore të Evropës edhe të Azisë. Në këtë kontinent dallojnë disa zona bimore, të cilat janë zona e tundrës, zona e pyjeve halore, zona e pyjeve të përzierë, mandej zona barishtore dhe zona subtropike. Në zona subtropike. Ti tregojmë veçoritë se cilë zonë. Zona e tundrës shtrihet rreth oqeanit të ngrirë të Veriut në jug të ishujve të Arktikut, përkatësisht në gadishullin e Alaskës, në perëndim të gadishullit të Labradorit në lindje. Bimët kryesore të kësaj zone janë myrshet edhe likenet, ka aty këtu edhe drujtë të shkurtër, dhe prej shtazve më të përhapurat janë dhelpra, e bardh, lepuri, arriu i bardh, dreri veriut e tjera. Zona e pyjeve halore shtrihet në jug të tundrës, dhe këto quhen tajga. Drunjët kryesor janë bredhi, pisha, pleri, mështekna, kurse prej shtazve këtu rriten arriu i murrëm, ujku, dhelpra, dreri e tjera. Zona e pyjeve të përziera shtrihet në jug të zonës halore. Pyjet e përzira i hasim në Koldilire dhe në Apalashe, do me të në zonat e larta malore. Është zone ku rriten dushqet, gështenja, ahu, frashëri, blini e tjera. Zonë tjetër karakteristike është zona e barishtave ose prerive që shtrihet në pjesën qendrore të kontinentit, ku ka pak rreshje atmosferike. Në këtë zonë, si shtaz tipike, është bizoni.
është tokë pjellore, është tokë pjellore ku mbilen kulturat e ndryshme bujqësore. Zona më jugore është zona subtropikale, e cila përfshin pjesën më jugore të Amerikës Veriore, gjithsesi përfshin pjesën jugore të Gadishullit të Floridës. Këtu rriten pyjet e pishave me gjelbrim të përhershëm. Këtu i kam paraqitë disa pamje të zonave të ndryshme bimore të kontinentit të Amerikës Veriore. Këto janë zonat e tundrës. Këto dy fotografi tregojnë zonën e varfër me botë bimore të tundrës. Këto janë pyjet gjethramse, këto janë tajgat ose pyjet halore, këto janë preritë, zonat barishtore në Amerikën Qendrore, kurse këto janë pyjet në viset ku dominon klima subtropikale. Popullsia e Amerikës Veriore është mjaft heterogjene për nga përbërja etnike, po ashtu edhe për nga përbërja racore. Ajo përbëhet prej katër grupeve të popullsisë. Është e përbërë prej Amerikoindianëve dhe Eskimezve, është e përbërë prej racës së bardhë, racës së zezë edhe racës së verdhë. Amerikoindianët dhe Eskimezët janë popujt autoktonë të Amerikës së Veriut, që sot jetojnë në për rezervate. Në kontinentin e Amerikës, këta popuj kanë mbërë në përmes të ngushticës së Beringut, mande janë shpërndarë në tërë kontinentin e Amerikës. Popullsia tjetër është grupi i popullsisë i racës së bardhë, të cilët e përbëjnë ardhacakët e ardhur prej Evropës. Kanë dominu francezët dhe anglezët. Francezët kanë dominu dhe sot e kësaj dite jetojnë në krajinën e Kvibekut në Kanada, përbëjnë 30% të popullsisë dhe aty flitë gjuha frenge. Kurse kolonizatorët anglezë kanë dominu me gjuhën, tokën dhe zakonet, prandaj edhe në Amerikën e Veriut të flitet gjuha angleze, dhe në grupin e popullsisë së racës së bardhë bëjnë pjesë edhe ardhacakët tjerë, të cilët janë gjermanët, popuj skandinav, italianët, slavët, hebrejët e tjerë. Zezakët janë popullsia e racës së zezë, që janë stërniprit e slevërve të sjellë me dhunë nga Afrika. Zezakët në Amerikën e Veriut usullon për të punuar në plantacionet e pambukut, duhanit e tjerë. Ata sot janë të shpërndarë në tërë Amerikën Veriore, në krasim me të kaluarën, jeta e tyre sot ka ndryshuar shumë. Ata sot janë të inkuadruar në secilin pore të jetës, do me thënë ata punojnë në arsim, në shëndetësi, në jurisprudencë, administratë e tjerë. Aziatikët kanë depërtu më së vonë në Amerikën Veriore. Ata janë përqendruar kryesisht në brigjet e Oqeanit Paqësor, në zonën jug perëndimore të paqësorit. Në Amerikën e Veriut ka edhe një numër të konsiderueshëm edhe të shqiptarëve. Sot Amerika Veriore ka mbi 328 milion banorë, densia mesatare e popullsisë është 15 banorë në 1 km katror. Densia nuk është çdo ku në barabartë. Densia më e madhe vrejet në viset e veri lindore të oqanit Atlantik, mandej densi e madhe është edhe në pilgun e Mississipit, mandej rreth gjirit të Meksikës dhe në oqanin patësor. Viset polare, viset shkëmbore, viset polare dhe malet shkëmbore janë viset të cilat pak janë të banuara. Kryesisht popullsia jeton nëpër qytete, dhe qytetet më të mëdha të Amerikës Veriore janë New Yorku, Washingtoni, Philadelphia, Toronto, Ottawa, Montreali e shumë qytete tjera. Në Amerikë Veriore nuk ka fshatra të tipit sikurse që ka në Evropë dhe në Azi. Këtu popullsia që mirret me bujqësi jetojnë nëpër ferma. Dhe qytetet janë shumë të mëdha, shumë prej tyre këto që i përmenda më lartë,
janë qytetet të cilat janë me sipërfaqe të mëdha dhe quhen megapolise. Pasuritë natyrore të kontinentit të Amerikës së Veriore janë shumë të mëdha. Ajo ka sasi të madhe të lëndëve djegëse, që është qymyri, nafta, gazi natyror, hekuri, kurse prej mineraleve është e pasur me ari, bakër, nikel, uranium, plumb, zinc, mandej për përfitimin energjisë elektrike janë të rëndësishëm shumë lumejt të cilët i shfrytëzojnë, do me thënë lumejt malor me bjertësi të mode. Mandej në kuadrë të pasurive të Amerikës Veriore konsiderojnë edhe një numër i madhë ose si përfaqe e madhe me embulluar me pyje, mandej me kulosa dhe toka pjellore. Mbi bazën e këtyre pasurive, Amerika Veriore ka zhvilluar shumë xhetarin, e ka zhvilluar industrin, mandej buqësin, blegtorin, mandej transportin, pylltarin, turizmin e degët tjera ekonomike. Qendrat më të mëdha të industrisë janë Birminghami, është Detroiti, Houstoni, Toronto, Los Angeles, San Francisco, Chicago, Edmonton, Winnipeg, e Vancouver e tjera. Amerika Veriore është e përbërë prej dy shteteve, prej Shteteve të Bashkuara të Amerikës, është e përbërë edhe prej Kanadës. Kaq kisha për mësimin që kam përgatitur sot. Ju falenderoj shumë për vëmendjen.